Mirë se erdhët në Vibe dhe sot do të jemi së bashku me personazhe dhe histori shumë të bukura. Në kohët ku ne jetojmë, trendet e bukurisë ndryshojnë pothuajse aq shpejt sa trendet në rrjetet sociale. Por çfarë kërkojnë shqiptarët sot? Cilat janë trajtimet më të preferuara estetike? Sa ndikojnë rrjetet sociale në mënyrën se si e shohim veten? Për të folur për të gjitha këto, kemi të ftuar mjekun estetist Robert Renxha. Doktor Robert, të falenderoj shumë që pranove të jesh pjesë e emisionit Vibe. Kënaqësia është e imja dhe faleminderit për ftesën. Edhe pse siç të thashë, unë mundohem të shmangem çik intervistave, po po e bëj me qejf. Të falenderoj shumë. Edhe është kënaqësi. Jemi në kulmin e sezonit veror. Cilat janë trajtimet që po kërkohen më shumë këto muaj dhe cilat janë më të sigurta për t'u kryer? Ë normalisht zakonisht përpara verës gjitha trajtimet fillojnë pak më herët, që do të thotë përpara se të paktën dy javë para se të fillojnë pushimet, të gjithë pacientët vijnë kanë atë tendencën që vijnë më rifresko, më bëj të dukem bukur sepse do ikim me pushime. Dhe normalisht pjesa më e kërkuar janë trajtimet e rigjenerimit të lëkurës, trajtime mbrojtëse që mund të bësh që mos pësosh oksidim nga rrezet e mhm. diellit, trajtimet antirrudhë, po edhe konturimet e fytyrës që bën nëpërmjet fillerave. Doja të di më shumë për kualitetin e produkteve. Kemi një problem shumë të madh që për momentin, ose jo se ka filluar tani, ka shumë kohë, pacientët nuk kërkojnë kualitet, por kërkojnë çmim dhe sasi, që do të thotë një pjesë e madhe e klinikave të cilat aplikojnë këto produkte nuk është se i marrin të certifikuara apo nga kompani direkte. Mm -hmm. Por pjesa më e madhe i marrin nën dorë, që do të thotë uh, ke një trend shumë të keq që unë i shoh dhe nëpër postime të klinikave apo të disa injektuesve në Tiranë që përdorin produkte që nuk janë të mm -hmm. certifikuara, që do të thotë nuk kanë certifikimin e duhur dhe janë produkte kryesisht të sjella nga Korea. Domethënë, të heqim çik dhe këtë mitin e produkteve koreane që janë më të mira, sidomos për pjesën e fytyrës, kremrat apo të çado që është si trend, ajo glass skin që kanë mm -hmm. ata. Problemi kryesor është që ata kanë formula që ndonjëherë të japin efektin e kundërt e mhm. asaj që ti kërkon. Doja të di cilat janë procedurat që duhen shmangur. Përpara verës, zakonisht që kjo pjesë i takon kryesisht dermatologëve dhe jo imja, janë lazerat, CO2-shi, djegiet, por edhe trajtimet me anë të peeling kimik djegie të sipërfaqes apo mm -hmm. trajtimi i shenjave të cikatriceve, sepse në momentin që jemi në kontakt me diellin ne mund të bëjmë hiperpigmentim, ato njollat kafe. Mm -hmm. Dhe këto procedura janë ato që shmangen. Procedurat e produkteve që injektohen, fillera biorevitalizues, trajtime të tjera, patjetër mund të bëhen. Mjafton që mos jetë direkt të nesërmen pacienti në kontakt me diellin. A ka një trend të veçantë për vitin 2026 në estetikë? Ka dalë shumë në modë, jo se është diçka e re, është diçka që ekziston këtu e 20 vite, që kur unë kam filluar pak a shumë, para 15 vitesh kur fillova, që ekzistonte po ky trajtim, që janë biorevitalizuesit. Praktikisht kemi dalë nga ajo tendenca e pillow face ose fytyrës të mbingarkuar me volum, por pacientët kërkojnë gjëra më natyrale dhe biorevitalizim, mm -hmm. domethënë duan të stimulojnë kolagjenin e vetë fytyrës, të duket lëkura më e pastër, duket më e mirë dhe konturime natyrale. Nuk kemi më atë tendencën e fryrjeve të tepërt. E, atë po doja të thoja, se sot po flitet shumë për ndërhyrjet natyrale, për pamje natyrale, dhe a ka njerëz që po i shmangen? Le të themi që post pandemie, ai efekti mbi ngarkesës së fytyrës me anë të acidit hialuronik apo fillerave të rëndë, pësoi një boom shumë të frikshëm, ku për 2-3 vite edhe ne kishim problem këtë pjesë sepse vinin pacientë dhe kërkonin dhe më shumë. Mm -hmm. Dhe hajde t'i mbushësh ti mendjen pacientit që ai duket bukur dhe është okay, kur ai e sheh veten në pasqyrë, por nuk e sheh ashtu siç është dhe kërkon akoma dhe më shumë. Shyqyr, kemi arritur në një fazë që tashmë është ulur kjo tendenca dhe po mhm. kërkojnë gjëra shumë natyrale të mos dallohen. Sa kushton mesatarisht mirëmbajtja, mirëmbajtja estetike për një person që dëshiron të kujdeset rregullisht për pamjen? Në qoftë se përllogarisim uh, me kosto vjetore, në qoftë se një pacient merr dhe bën përllogaritjen e produkteve që përdor për të mhm. mirëmbajtur fytyrën, duke filluar nga serumi, kremi apo çdo gjë tjetër, trajtimet që bëjnë në shtëpi, le të themi që kostoja është njësoj. Dhe unë këtë i them pacientëve, në vend të të shpenzoni lek për produkte që nuk duhet të përdoren, më mirë kurseni për të bërë një trajtim të fytyrës. Kostot nuk janë shumë të larta për mirëmbajtjen e fytyrës. Mjafton të dish mm -hmm. ku do e bësh, çfarë do bësh dhe çfarë të nevojitet në të vërtetë. Madje madje po marr dhe shkak emisionin tënd që mua më ka dalë nami që unë jam shumë i shtrenjtë në në aplikimet e mia dhe e dëgjoj shpesh nga pacientë që vijnë për herë të parë dhe pastaj ngelen të habitur. Nuk ka kosto estetika. Kosto ka mirëmbajtja kur ti e degjeneron fytyrën mm -hmm. ose e mbingarkon. Por gjërat bazike varet dhe nga kualiteti dhe nga mhm. produkti, kanë një kosto relativisht që mund të përballohet nga çdokush, mjafton të kursej atë pjesën e për, e blerjeve të tepërta të kremrave apo të produkteve për fytyrën. Koston s'do na e thuash sa. Varet, një për një produkt kualitativ, ë uh, fillon nga, po flasim të paktën për fillera që janë certifikuara, mm -hmm. Uh, për shembull një produkt që varion në klinika të ndryshme, një nga kompanitë që për shembull unë përfaqësoj në këto momente sepse jam dhe trajnuesi i tyre që është Proleniumi që prodhon ka produktin Revanesse, uh, në varësi të mjekut mund të fillojë nga 250 euro, 300, 400 mm -hmm. euro. Po flasim për një filler që është një kualitet të paktën nga standardet, nga pesë firma që kemi në Shqipëri, mban vendin për mua personalisht si Robert, mban vendin më të mirë. Dhe nuk ka kosto shumë të lartë kur ti investon një gjë që do ketë jetëgjatësi në fytyrën tënde, nuk do ketë efekte anësore dhe nuk do ketë nevojë që ti të vish për herë të dytë dhe të rregullosh gabimet e produktit. Mm -hmm. Sepse ka shumë të bëjë dhe pjesa e kualitetit dhe e cilësisë. Shof shpesh në Instagram uh, klinika ose qendra estetike që promovojnë fillera për buzët me 90 euro, 100 euro. Jemi shumë të varfër për të përdorur produkte të lira. Mm -hmm. Sepse ai produkti që ti do përdorësh dhe do ketë një kosto shumë të ulët, ty do të dali më shumë në kosto kur ti të riparosh dëmet që do të krijojë. Kështu që është më mirë të investosh nëse do të bësh diçka, të marrësh një produkt të mirë, të dish se çfarë po injekton, sesa një gjë që nuk e di dhe nuk e di se çfarë surprizës do kesh në të ardhmen. A të ka ardhur ndonjëherë a të vijnë pacientë me foto dhe të thonë dua të bëjmë kështu siç është në foto? Më kanë pas ardhur, por uh, dua të diferencoj pacientët e mi, sepse e para punës unë pacientët dua t'i kem miq dhe nuk i shoh si pacient, por më shumë si miq, ku pjesa më e madhe e tyre, një përqindje e madhe, kanë besim mjaftueshëm tek unë që unë të sugjeroj ato që duhen. Janë shumë të rrallë në 2026 të vi dikush me foto. Mund të vinë goca të reja që kanë mm -hmm. këtë tendencën e influencës nga rrjetet sociale me një foto të një buze që nuk i përshtatet ose nuk është në fizionominë e tyre, por ti duhet të bësh dhe rolin e psikologut dhe të mjekut që pacienti të dali natyral dhe bukur, të mos dali e shpërfytyruar, mm -hmm. kryesisht. Çfarë kërkohet më shumë në klinikën tënde? Ë uh, çdo gjë nga pak, por le të themi që pjesa më e madhe e pacientëve duan trajtime që nuk duan të ndryshojnë fytyrën, por ta mirëmbajnë atë ose të rregullojnë ndonjë gjë të vogël. A po krijojnë filtrat e rrjeteve sociale pritshmëri jo, jo reale tek njerëzit? E kam pas krijuar, të paktën dhe më përpara dhe më herët, ë uh, ka filluar të iki kjo tendenca. Mhm. Mm Domethënë edhe një njeri normal e kupton që një person e ka ngacmuar foton në Instagram, ka përdorur foto Photoshop, FaceApp, mm -hmm. apo mhm. po kështu um, aplikacione të tjera dhe tashmë edhe njerëzit janë stërvitur dhe e dallojnë. A ka pasur raste kur ti e ke e ke refuzuar një procedurë sepse nuk i nuk i ka shkuar pacientit? Po vjen pacienti me një ide të qartë për produktin që do, për shembull le të marrim rastin e acidit polilaktik, që është një nga produktet biorevitalizuese më të forta në treg. Vijnë mosha të reja dhe kërkojnë, pa ai nuk është për ato mosha. Ai e ka target grupin e vet mbi 35-40 vjeç. Dhe automatikisht i thua, jo, s'ke nevojë ta bësh këtë gjë sepse nuk nuk përshtatet me moshën tënde apo me me atë që ti kërkon. Sa pacientë vijnë në ditë për të korrigjuar apo të hequr ato që kanë bërë vite më parë? Ë, mund të përmend rastin e djeshëm që pata një paciente ku një injektush, injektuese mjeke e mhm. cila është e huaj, nuk është shqiptare, i kishte bërë një, dhe nuk do të flas për keq për mjekët uh -huh. dhe kolegët, por thjesht i kishte bërë një procedurë që nuk i përshtateshe dhe mua m'u desh që të rrija dhe të rregulloja dhe të shkrija të shpërbëja produktet që ajo kishte aplikuar. Cilat janë këto procedura që njerëzit vijnë i korrigjojnë më shpesh? Pjesa më e madhe e produkteve që mund të riparohen është acidi hialuronik, që është gjë më e thjeshtë për të mhm. riparuar dhe për të shkrirë. Aplikimet e produkteve të tjera siç janë fijet e kolagjenit apo mm, produkte pak më sintetike, mm -hmm. ato janë më problem për të korrigjuar, sepse mm -hmm. ndonjëherë mund të bëjnë dhe dëme shumë më të mëdha se sa mendon ti. Si për shembull? Rasti më i thjeshtë është që ti mund të kalosh deri në paralizë faciale ose në dëmtime të indeve muskulare kur këto fijet me ato age të gjata që kalojnë tejpërtej në fytyrë mund të kapin uh, informacione të indeve apo të lëkurës që të fytyrës që janë problematik dhe dëmtohen dhe zakonisht në rastin e fijeve dëmi është i pakthyeshëm. Dhe kjo është shumë e rrezikshme. Është e rrezikshme, por duke qenë se neve jemi pre e faktit që duam një gjë që të japi efekt direkt dhe ta shohim që të nesërmen, biem pre e kësaj gjësë dhe neve gabojmë në zgjedhjet tona. Çfarë është ajo gjë që sugjeron më shumë për t'u bërë? Varet nga grupmoshat. Në qoftë se janë grupmoshat e reja, trajtimet uh, të cilat mirëmbajnë lëkurën dhe mirëmbajnë vitalitetin dhe ushqejnë. Në qoftë se janë mosha më të mëdha, mund të jenë trajtume, trajtime biorevitalizuese, të cilat kanë këtë efektin lifting effect që është shumë natyral dhe nuk dallohet. A ka persona që vijnë e ndryshojnë vazhdimisht fytyrën sipas trendeve që shikojnë ose ndonjë personazhi të famshëm? Nga kategoria e pacientëve që kam unë jo. Domethënë është shumë e rrallë që të ndodhi kjo gjëja, gjithmonë e më shumë duhet të jesh, siç e thashë, dhe psikolog, po edhe t'i edukosh pacientët për të mirën e tyre. Të mos të shofësh ata si një bankomat që ti do marrësh lek, mm -hmm. por të kesh dhe një uh, stabilitet me ta dhe një marrëdhënie afatgjatë. Nuk është se një pacient unë vjen një herë mbaron punë dhe ikën. Unë dua që ai të rikthehet i kënaqur nga ajo gjëja dhe të mos e pyesin, të mos e shohin në rrugë dhe të thonë kush të ka bërë kështu dhe të përmendet emri im. Unë nuk dua që të dallohet puna ime dhe jam shumë minimaliste ajo gjëja. Kështu që këta lloj këtë këta kategori kam unë në përditshmërinë time. Dhe kryesisht janë zonja, zonja që dinë se çfarë duan dhe nuk ekzagjerojnë. Po pacient meshkuj janë shtuar, vijnë? Ë uh, vazhdon akoma të jetë tabu mirëmbajtja e mashkullit. Janë shumë të rrallë, por ata që vijnë janë zakonisht shoqërohen nga bashkëshortët e tyre. Kisha edhe një rast shumë të bukur sot madje, ku thjesht ai donte një gjë shumë natyrale që mos tregonte lodhjen në fytyrë mm -hmm. dhe nuk duan të transformohen. Ky është botox. Fjala botox është shumë e ekzagjeruar dhe sa për informacion, fjala botox ka dalë nga një kompani. Produkti quhet mm -hmm. neuro, neurotoksin ose miorelaksant. Që është dhe nga nga produktet që për momentin në Shqipëri nuk është i lejuar të injektohet sepse nuk nuk ka një kompani që ta sjelli. Mhm. Kështu që pjesa e mirëmbajtjes nuk është vetëm botoksi, por ti ke biorevitalizues, ke biostimulues pafund, që ti mund të eliminosh rrudhat në mënyrë shumë natyrale dhe duket sikur je sikur ke bërë botoks ose neurotoksin. Tani të gjithë pacientët që vijnë te ti, a i bëjnë hapur ndërhyrjet apo e kanë ende tabu? Ja, ja, është tabu, është tabu dhe ka një problem shumë të madh që nuk e pranojnë. Mm -hmm. Që kjo është e drejta e tyre, sepse ne jetojmë në një shoqëri që jemi shumë diskriminues në çdo gjëje. Edhe në qoftë se dikush duket bukur, prapë ne do ta komentojmë. Do me unë jam komentuar për fytyrën time, se unë kam vite që e them që e kam bërë dhe do bëj dhe do vazhdoj ta mirëmbaj. Çfarë ke bërë ti në fytyrën tënde? Çdo gjë dhe asgjë. Po dallove ti diçka, unë e kam bërë. Nëse nuk e dallon, atëherë unë s'kam bërë asgjë. Unë s'po dalloj gjë, ndaj të pyeta. Atëherë s'kam bërë asgjë. Po i kam bërë të gjitha. Edhe ka të bëjë shumë, domethënë, ku shkon, të dish të shkosh. Uh, një nga parimet kryesore që thuhet dhe do flitet dhe do, do ta themi dhe gjithmonë, shife injektuesin tënd si e ka fytyrën. Në qoftë se diçka i dallohet, atëherë nuk është injektues i mirë. Shumë e bukur. Tani të kalojmë pak tek VIP-at. Kush është VIP? VIP-at shqiptar. Kush është VIP? Ti po flet për personazhe televizive apo po. personazhe të estradës, se po. personali personazh VIP Shqipëria Mm. Mm. Okej. Okay. Dua të di në klinikën tënde. Ë, uh, shiko, të të jap një parentezë të vogël nga nga historia ime. Unë kam pas punuar në revistë uh, mode dikur dhe njoh një pjesë të mirë të estradës mm -hmm. dhe i njoh dhe në një periudhë të gjatë më doli një epitet doktori i vipave. Unë nuk kam punuar kurrë me vipa, kanë qenë shumë të rrallë sepse jo se nuk dua t'i kem pacient apo diçka, por ndonjëherë përplaset ideologjia ime me ideologjinë e tyre në pjesën e estetikës së fytyrës dhe neve nuk biem dakord që të dalë ashtu siç duhet puna. Prandaj dhe unë mundohem, i kam miq, kam shumë miq dhe i, i kam xhan dhe i dua të estradës, por pjesën më të madhe nuk e kam pacient. Nuk janë pacientët e mi. Ato që ke. A janë më kërkues apo një dhe një nga arsyet që unë i kam shmangur janë që kërkojnë gjëra të cilat nuk janë reale. Ke personazhe shumë që përveç faktit që janë overfilled apo overdone apo kanë bërë shumë më shumë se ç'duhet trajtime estetike në fytyrë, vazhdojnë dhe përdorin aplikacione që të duken perfekt sa që ti ndonjëherë thua filanja është kjo, se është mhm. ndryshe në Instagram. Dhe një nga gjërat për shembull që unë e kam me time, që në Instagramin tim unë fotot i kam të paprekur. Rrallë në një foto që më pëlqen fotoja kompozimi, që fytyra nuk duket mirë, mund ta kem prekur, por pjesa më e madhe 99% janë të paprekur. Pse? Sepse është kjo ideologjia që mirë është që ato që shef në foto ta shohësh dhe në realitet. Mhm. Mm mos jetë zhgënjim për ato që të shohin. Ë uh, A kërkojnë shpesh që trajtimet e tyre të mbahen sekret? 99.9% të tyre mbahen sekrete. Përveç uh, disa vipa personazhe të estradës që janë influencer dhe nxjerrin gjëra shumë të vogla nga një klinikë estetike apo diçka. Që unë e shoh shumë mirë dhe kam shumë pak pacientë që shkojnë bëjnë reklama në klinika të tyre të tjera dhe mhm. ndërkohë mm -hmm. vijnë dhe rregullohen te unë, që nuk është gjë e keqe. Kem madje ka një nga këto është dhe një nga personazhet që bënte podcast diku dhe unë kam qenë pjesë e ftuar e asaj që është rregulluar nga duart e mia dhe në një moment e shifja që reklamonte klinika të tjera. Jo se ishte gjë e keqe, se merrte jo. lekë andej dhe vinte i linte te unë. Ndërsa unë do vi t'i lej direkt te ti. Akoma s'ke nevojë për që kështu që rriu. Cilat janë procedurat që vipat shqiptar preferojnë më shumë? Pjesa e madhe, më e madhe ajo që shoh unë është konturimi i fytyrës, buza, trajtimet antirrudhë, mirëmbajtje, çdo gjë. Mm -hmm. Është trend që të bëjmë çdo gjë, po mirë është të bëjmë nga pak. Pse ka nga ato që kërkojnë rezultate shumë më shumë, të jenë të mbingarkuar? Prandaj dhe unë kam heq dorë nga këta lloj pacientësh të cilët duan më shumë se ç'duan në fytyrë. Mm. Meqë jemi te, çfarë nevoje kam unë për fytyrën time? Ke nevojë për më shumë vetëbesim. Vetëbesim kam unë, po tani mhm. çfarë duhet të rregulloj pak? Meqenëse edhe diskutuam përpara, më the vetë që do doje të ngacmoje pak pjesën e hundës. Jam pro, por jam dhe kundër. Domethënë, fytyra jote nuk ka nevojë për shumë gjë se ti akoma goce e vogël, mirëmbajtje po, trajtime për fytyrën, trajtime për lëkurën, mund t'i bësh, por ndërhyrje të mëdha jo. Domethënë, falëndero prindit për genin që ke se je shumë mirë. Thank you. Falenderoj dhe ty. Uh, tani dua të di sa ndikojnë rrjetet sociale dhe ekspozimi publik në personin që e ndjejnë vipat për t'u dukur gjithmonë perfekt. Problemi kryesor i rrjeteve sociale është që ndikon tek adoleshentët dhe te moshat më të reja. Më të reja. Dhe Raste konkrete kam parë ku ka ardhur fëmija 16-17 vjeç tek unë me, me nënën e vet sepse donte të rregullonte pak hundën apo donte të bënte pak më formë buzësh. Ideja është që këto pacientë nuk ke pse t'i shmangësh, po dhe nuk ke pse t'i tejkalosh pjesën e aplikimit të produkteve, sepse ndonjëherë duke qenë se jetojmë në një epokë që çdo gjë ka të bëjë me pamjen e jashtme, normalisht ta përjetojnë dhe një bullizëm shumë të rëndë, mhm. kështu që mirë është të edukohet fëmija, të rregullohet defektin, nëse është defekt po flasim, jo të ekzagjerohet, por çdo gjë të jetë me metër, nuk mos të kalojë atë naturalitetin dhe mos pranojmë patjetër që unë s'pranoj për shembull fëmijë po 17-18 vjeçësh. Por në qoftë se është një problem në pamjen estetike që realisht ti e shef që është e dukshme dhe ajo i ndikon në vetbesimin e vet, patjetër që mund ta ngacmosh aq sa duhet. Sepse në fund të fundit, neve jemi këtu që njerëzit të ndihen mirë. Mm -hmm. Nuk jemi këtu që neve t'i marrim njerëzit dhe t'i shohim si si një gjë që duhet të eksperimentojmë dhe të transformojmë fytyrën e tyre. Por patjetër që mund të rregullojmë gjëra natyrale. Nëse do të hiqeshin filtrat e Instagramit për një muaj, a mendoni se do të binin kërkesat për procedura estetike? Vetëm në qoftë se do thyeshin pasqyrat nëpër shtëpi, dhe s'do shihnin më veten pacientët, njerëzit. Vetëm mm -hmm. atëherë mund të binin. Ë uh, ta përmenda edhe më përpara që nuk ndikojnë më filtrat e Instagramit. në pacient. Ose mund të ndikojnë për një gjë që për shembull bëra një ndryshim te buza dhe do më dukeshe kështu me këtë lloj aplikacioni, a mund ta bëj dhe mund të duket bukur. Këtu mund të mund të ndikoj disi. Mm -hmm. Tani, mendoni se ka ndonjë VIP shqiptar që nuk është bërë ende dhe cili është ai dhe anasjellta, kush është i bërë më shumë dhe keq? Shiko, te pjesa e meshkujve di shumë mirë që pjesa më e madhe nuk është se bëjnë aplikime, të, dhe duken. Një njeri që ka lëvizje perfekte, që ka rrudha, duket që nuk bën. Kush është bërë më keq? Nuk mund të gjykoj unë kush është bërë më keq dhe kush është bërë më mirë, sepse uh, çdo njeri e shef me syrin e vet. Ka njerëz që duken të transformuar nga personazhe publike, që duken që janë bërë dhe mendojnë se janë bërë më mirë se askush, dhe ka njerëz që s'kanë bërë asnjë gjë fare dhe duken prapë shumë herë më bukur se ata që kanë bërë. Kështu që te pjesa e këtyre është vetëm fakti që neve jetojmë në një shtet dhe në një qytet, kryeqyteti jonë që është shumë i vogël dhe janë shumë pak mjek për shembull, po të marr rastin e ndërhyrjeve te hunda. Mm -hmm. Hunda është shumë delikate, ka shumë të bëjë me pjesën e pamjes së jashtme të fytyrës. Në momentin që një mjek uh, kirurg plastik apo ORL apo kushdo që e bën këtë ndërhyrje, i bën të gjithë fasoneri, aty fillojnë të ngjajnë njerëzit me njërin tjetrin. Dhe ti thua, është filani apo është fisteku? të mos përmendin emra se Po. tash i njoh të gjithë dhe do bëhet problem kjo gjë. Jo, jo. Dhe pjesa e hundës është ajo që i bën identik të gjithë. Mm. Dhe duken shumë personazhe nga këngëtare deri në prezantuese gazetare sikur janë motra. Sorry. Dhe problemi kryesor është e hunda. Mm -hmm. Nuk është e buza, nuk është e moza. Kjo është kryesori. Kur një prerje del njësoj fasoneri të gjitha këto ngjajnë me njëra tjetrën, Po pra sepse se është, është detaj i hundës. Është edhe Kur ti trend. kur flet me pacientin, ti e shef në sy dhe në hund. Është kjo pjesa këtu që ti fokusohesh kryesisht, pastaj shef pjesën e buzës dhe pastaj shef fytyrën. Më kupton? Kështu që është ky trendi që duhet të shmanget kjo fasoneria e hundës. Pastaj dalim te mbingarkimi i mollëzave dhe e njëjta formë te buzët. Ai një teknikë e famshme që është kjo teknika ruse, teknika ruse. Ajo i bën të gjithë pacientin njësoj sepse ka një lloj teknike standarde. Dhe këtu ti ke motra. Mhm. Mm Sikur kanë dalë nga një dorë. Kjo teknika ruse Është ajo buza e madhe që del kështu si si patak. duck face. E pastaj fillon shpërbëhet produkti, e, dalim në kualitetin e produktit që nuk është i mirë dhe të gjithë vjen pastaj më shkruaj se më kam migruar dhe kam bërë jam shpërfytyruar. E Po buzët e mia janë të bëra bolli pe. Tani këngëtarja, vipja, se di si mund ta quaj, që Personazhi nuk është publik. personazh publik që nuk është i bërë dhe është super nice. Ë, një nga personazhet që e di që nuk çpohet është Ornella Hayati sepse ka shumë frikë. Ah, po ajo është e lezetshme, shumë e mirë. Pa, dhe ajo ka qenë gjithmonë e mirë. Mua më pëlqen Adrola Dushi dhe mendoj se nuk është e bërë. Adrola është një nga femrat më të bukura që ka pas dhe ajo ka genin më të mirë. Dhe e di që nuk ka bërë asgjë. Tani, un kam disa foto të personazheve publike që do t'i komentojmë. Okej. Është Efi. Efi ka dalë publikisht dhe ka thënë që ka bërë gjëra dhe duket shumë bukur. Nuk është se ka Dhe doja të di. Dhe është përmirësuar dhe mua më pëlqen shumë versioni i saj. Po, dhe Më doja të kupton? di- Mhm. Po është shumë pastër. Çfarë do që të ketë bërë, siç doli më duket tregoi për hundën e vet Po. apo që se kam parë dhe në rrjetet sociale që shkon për klinika bën trajtime. Efi ka versionin e saj më të bukur. Mhm. Është shumë herë më e mirë se çka qenë, jo se ka qenë e keqe, por me standardet që kërkojnë ë rrjetet sociale, televizioni, Efi është bërë bukur. Çfarë do që të lloj të ketë bërë. Hunda, operacioni hundës. Sjell probleme se shumë kam parë në rrjetet sociale që sjell Tani probleme shiko, unë në nuk jam frymëmarrje. kirurg plastik që do të flas apo RL për pjesën e hundës, po e di shumë mirë që hunda është një nga operacionet më të vështira për të bërë. Madje një nga thëniet që ne përdorim që është shumë e thellë, edhe Zoti kur e ka krijuar hundën e ka krijuar shumë shumë vështirësi, sepse janë shumë probleme anatomike, detaje, inde, plus balanca dhe simetria e fytyrës ka shumë të bëjë me pjesën e hundës. Dafina. Ë, mund të them që ka qenë një nga femrat që ka shumë ndryshim, çfarë ka qenë me çfarë është. Kjo foto është pas shtatzanie apo para? Para. Nuk të them që pas shtatzanie ka një problem shumë të madh që fillerat e tepërt, duke qenë se pesha e femrës fillon të ndryshon, fillerat janë hidro- hidrofil, acidi hialuronik ka një efekt ë, fryrës, mbledh ujë dhe kualiteti i keq i fillerave ndonjëherë të bën të kesh fytyrë pak më trumbullakët. Dhe kjo ndodh kryesisht pas shtatzanisë dhe ajo është vështirë që të të bjerë. Sigurisht mund të them që ka bërë ndryshime, ka bërë ndërhyrje, duket bukur, është diva, e mbizotëron skenën, është super okay. Për Adrolën folëm. Adrola Shyll. S'ke çaj Kështu ka thua. qenë. Kështu. Kështu ka qenë. Edhe është pa Domethënë, më make-up, thonë, pa "A, filtr, Buza e pa." Adrolës, buza e Adrolës, kështu e ka pasur. Po. Po ta shohësh edhe çuni vet është identik. tillë. Janë njësoj, është shumë e mirë kjo, dhe mua më pëlqen. Kemi Bora Zemanin, Mm, Personalisht nuk është se e njoh Borën dhe nuk dua të komentoj ndonjë gjë që duket sikur po bëj ndonjë kritik, por çfarë ka qenë me çfarë është duket ndryshimi. Kështu që patjetër që ka bërë. Thash, unë e pranoj për veten time që kam bërë vetë. Ti jap dhe një foton time si para. Po. Jo. Më mirë. Jo. po me që kishim dhe Borën dhe Efin. Pse e kanë ngjashmërinë? Po ta shohësh tendencën e mm, microblading apo ndërhyrjeve dhe siç të përmenda që pari, ne i shohim njerëzit tek sy. Syt. Dhe kjo pjesa këtu vetulla e bër dhe pjesa e hundës që është në por, në porcione të barabarta pothuajse i kanë të ngjashme, të bëjnë sikur ti ngatron personazhin. Ndërkohë që po ta shohësh në tërësi, ato nuk ngjajnë. Thjesht të gënjen vetulla, syri dhe hunda. Do të thënë kjo forma këtu. Se po ti marrësh pastaj ti shofësh, njëra e ka formën e nofullës më të mprehtë, tjetra ka më të ëmbël, njëra Po. ka mozën më poshtë. Domethënë janë sa detaje që këto një mjek mund t'i dallojë dhe të thotë këto nuk janë njësoj, janë dy persona të ndryshme, por është kjo zona këtu që ty të bën të gënjehesh. Nuk besoj se ka ndryshuar nga çka qenë, por dhe në qoftë se ka bërë, janë gjëra shumë minimale dhe natyrale. Le ta heqim paragjykimin e Ah, se kjo është e bërë. Gjithë njerëzit tashmë bëjnë diçka. Në qoftë se njerëzit, në qoftë se neve do do gjykonim çdo gjë që bën njeriu, atëherë femrat nuk duhet të lyenin flokët, nuk duhet të pastronin vetullat, nuk duhet të, të rregulloheshin me me konturim dhe me make-up. Kështu që un duke qenë se jam në këtë fushë dhe jam pro ndërhyrjeve sepse unë kam vuajtur vetë fytyra ime dhe për XY arsye, plus kam pas edhe një aksident që më është përfytyruar, mm -hmm. ca dëmtime të rënda në fytyrë, nuk mund të dal dhe të gjykoj njerëzit që i bëjnë. Në qoftë se ata janë të lumtur dhe janë të bërë bukur, atëherë të vazhdojnë të jenë kështu. Në qoftë se ata pastaj shpërfytyrohen, aty pastaj them ta mbajnë një çik pjesën e kapistallit. E kemi këtë gjë, duam ta ta gjykojmë. Po, e kemi ne shqiptarët. Por uh, në qoftë se të gjithë do të kishin mundësi, të gjithë do t'i bënin. Është shumë e vërtetë kjo. Të gjithë do t'i bënin, sepse të gjithë asnjë njeri nuk është i kënaqur me pamjen e tij. Dhe unë që jam në fushën që jam dhe unë që kam gjithë mundësitë për t'i bërë, prapë them, ok Robert, kaq kapacitet ka fytyra jote për të mbajtur ndryshim. Tani për mbyllje, do doja të thoje një këshillë për të gjithë vajzat që duan të bëhen dhe shkojnë në vende të gabuara. Uh, Edhe pak për paragjykimin. E para e para punës, ideja kryesore ose më saktë këshilla kryesore është që Kini kujdes dhe shifni dhe kërkoni informacion për produktin që injektohet në fytyrën tuaj. Kemi kompani shumë prestigjioze në Shqipëri, kemi produkte fantastike të licencuara dhe të regjistruara dhe nga ana tjetër kemi edhe produkte që janë koreane, që unë personalisht jo se nuk i kam përdorur, se i thonë 12 vite eksperiencë, patjetër nga duart e mia kanë kaluar mm -hmm. të gjitha produktet. Kini kujdes me produktet që janë koreane. Kërkoni kualitet. Mund të jetë pak më i shtrenjtë, po do zgjasi më mirë. E mhm. përmenda do ta them prap. Çdo jemi shumë të varfër për të përdorur produkte të lira. Kështu që këshillat janë mirëmbajtje dhe rregullim minimal, jo transformime ekstreme. Të falenderoj shumë dhe ishte kënaqësi. Kënaqësi është ime.